Përshëndetje njerëz, mirë se ardhni në video tjetër. Unë jam Bojeni dhe sot jam sinare këtu me një video tjetër, jam me një video se e keni prit. Sot jam qeni ka qeni na jina të lu që se ku po neve që jam të nëndzej. Djam sot nuk na mund nëjse nuk una bo që las më hongës me pide shka o syo është se djam sot unë një azonin o syo djam është se nuk mujna përshka kësina me Ramazan edhe zoj nuk mune dhe potes po pota që e me bo një video që se ku bashk me juve Bashk me juve Okej Okej, nëjë bon 5 minuta me AWP edhe 5 minuta me kalash Dhe më hoqë për të fundet ku më bo shëm video dhe më thot që shtë dhe më kalash AWP sene A, në skup, okej Okej, dhe një kësha lutë që të vidjetë red light gjithë qysh Për me pilone, okej, fisham të lu një edhe qëtë A dhe në skupe pa vejdem, a dhe për të ndër ardhe tës Okej, venën e pove e kam, djans Po të mja bo kek që aki rames, rames dhe paska në Kevi të abajt një mjut Asi ose mës me më pëngu më në liri Lover Qëtë? Okej, djen E da ta, nëse e shirin që janë të lupë shkëm është të ka dole djen Dine se i kam kom pusht Në mod monitorit edhe po më vim pak ma shtramp me lu më thua shtramp kom të monitorit kejt shtramp i kam okej po ta mundësin me bo me një kësi po jo okej venin e po t'jam se kam për momentin po ta është dhët me bo venin e po na një kësi nuk kam javo vetet Okej, dhe minutën e pas jena me AWP Okej Dhe me di se me duhet majtë Qeni da ka të bojnë adhe një challenge tjetër Dhe me thonë me AWP, dhe me thonë duhet majtë Edhe me kësha është dhëra majtë ma mirë ose Dhe ta që kini qërë dhe me ne pështek pu Hajde në skëp O kalash mu radhjem, okej, e kalash, pa kalash Pëllembe në skëp Okej Sete Sete je pobija Okej, mora djem që tu më vetën pik Që mu kek, okej Why you kiki, man? Dhe për nëse ti kësa në syrë është më bo kek Dhe zë për nëse jam qica, nuk këti Dhe këza në skopi hi Okej, dhe jam, edhe nëse cik Edhe nëse cikurën dhe i kam Edhe një gjujtë në është në AWP Okej Edhe njëmë pëmaloj në mdërket që shtë është po lujë si shpejt Hajde në skup, hajde në skup Oke, djetë dhëtë me lo me mytë Asi ose me më kaloshin që të shumë
Kema van kaloshen, patën qe vet. Bono po me healin. A jam të gjuket. Ke vendin e pot jam. Pa na on kam gjujt një jam. Ndë këtë cëllë api për moset. Ne is tash ma blin vet. Veqen e jam pa gabime. A e pot ish pa gabime bona. Keno gëzër me ndoll. Shtë tak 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 tak. E vëzër dhët me vine pashtën. Qene? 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 Shtë? Nuk gëzojnë atë janë me pike në metë, mëllë që këtë kësim sim. Qebe, buam të ebe pra vej. Që është? Okej, buam të ebe. Po... Për ju kalëzajnë jam qysh me gju që të, ata cilët nuk e lujnë kontejret. Qa vë nëna me gju një shtep që e këta u për kontrolin. Sitin? Që dhe të gëllë? Që edhe mëni më më shifë që tërë. Nuk më një shakë që në. O, asë më latë fika, me gëtë. E honga, okej. Venë në patja me kam, ta shina të po pak si... Pak si hajgore i në t'i vona këte. Nuk i në t'i du më bashkë shluj. Vesh kjo ka dhe i qësh me gju djemë së ta. Qëta shpë shkina si me mësëm. Qësh me gju, ku t'lu ish... Këtë luisht që se gu, nuk o gali që shlu nga kompetiteva qka lun. Po në për momentin djem nuk mëj bashkë me lu që shlu jën. Ua don, stole my kill blen. Po mës ma vëm rejt. Në depravu t'i djem shkej, okej, mu ka fu aj kide. Kjen. No scope, okej bro, no scope. Ma në zoni venin e pot. Kërgjem, okej. Se, pse duke mytje, pse duke mytje, që gjujen ishtë asok. Gjemës ma shqeni shumë të të modhët se vise jam qupi gjumit. Besëmim. Vëtë jam që pi gjumët. Ja ku më bo një pauzë dhe vegen. O, mësë mi me killat. Ke love. Ata jam të lu djem për pikon, nësë jam të lu da më tome o me pik. Njëna të lu ish për qefi, kështë nuk jena të izgjelon. Për veç kaloshit e lave për se e panëm. I ti s'pa ndë kënë med. Zëvë në mu shtanë onë të kuqet. Ja më në halos mujta me mytë në jo. Oshtë mi me mytë që tash. Vë që jam e të ju silë që tash. Ok, për më ku e qofa që të pak. Për këtë pak. Që këmë e se gjinë është në mandimon pak shot. Jo, shërë të top mid. Lova. Ha, paskaj. Po, idem venin e dyt, okej, qëka nuk është e mirë, në tuk nëzo venin e po zësys, nësht. Djem pëse e këm posë gjithë në fund e zove një në po, nuk e ti pëse. Po, mu se me një autos në i po kida. Tëlla nuk e ba në i kjellaj. Ta, mo bem. Nëjse, s'ka po killa halon, djem mirë është. Shtë dera o njën, fedhe kësha prej thik. No, shë se njënin e myta. Asu ka bljet. Oke, dhe më në e fitu, va, këto, kjo është e jam, ja, GG. Edhe dhe jam,
E po, e fitova lojën, do më të fova vendin e po, në bas gjithë në fund penzo, vendin e po, nuk e di pse. Ok, djem, qa do më thonë, ju kësa lu thonë, bani 30 like, që keni qeve bo një video tjetër, do më thonë, ju kalzova dyon, do më thonë, all man, dhe ja është pigej qysh, do më thonë, altin ose në gjuh shqip, dhe me qitë, o men kënina i ndjatë, ose në të majtë, ose qapë di ndjatë të majtë, që keni qeve bo qatë challenge, ju kësa lu thonë, bani like, djem videon, glene, hashtag, po, nëse keni qeve bo qatë video. Qa do më thonë, njës, bani share. Subscribe, comment, and share with your friends. Peace out.